Me homazhe dhe protokoll antikoronavirus, Dursi i dha lamtumirën e fundit Gjergj Vlashit, shkrimtarit e regjizorit që vlerësohet si një nga reformatorët e varietes shqiptare. E quajnë babai i varietes shqiptare, bile mund të thosha reformatori i varietes shqiptare. Nga 5 maj 1960-ës, kur u krijua trupa e estradës profesioniste të Dursit dhe u caktua regjizor, ai e mbajti detyrën për 32 vite pa ndërprerje. Regjizor i mrekullueshëm ka shkruajt gjana të mrekullueshme, ka bash faqe shumë bukura, ka qenë një përkthys i jashtëzakonshëm. Rezatonte vetëm mirësi. Në teatrin Aleksandër Mojsiu e të tjerë u vunë në skenë mbi 120 vepra. Shkrimtari, dramaturgu dhe përkthyesi, që për veprimtarinë e tij mbante titujt qytetar nderi, mjeshtri i madh dhe nderi i kombit, ka botuar 45 libra. Për të gjithë kontributin, bashkëpunëtorët e rendisin me simboleve të Dursit. Në qoftë se flasim për figura që simbolizojnë vërtet të Dursin, Gjergj Vlashin do ta rrështojë të parin. Brezat e artit sot përulen me respekt madh para një fjalë. Gjergj Vlashi jetoi 92 vite. Sipas miqve, për të përmbushur ëndrat dhe pasionet në art dhe për të lënë pas një emër që nuk do të harrohet.